Prej 24 vitesh janë taksa pagues të rregullt në bashki, por kjo e fundit ende nuk ka bërë asnjë investim për tu ardhur në ndim në aktivitetin e tyre. Tregtarët e frutaperimeve në tregun e lirë të qytetit të Vlorës detyrohen që produktet e tyre t'i tregtojnë në ambiente ku nuk plotësohen kushtet higjieno-sanitare. Pamjet e fokusuara nga kamera televizionit Ani Report nuk kanë nevojë për shumë koment, teksa tregojnë shumë për gjendjen në këtë treg. Tregtarët të pozicionuar në afërsi të qendrës së qytetit i pranojnë problematikat, e teksa i rëndisin ato, shigjetojnë edhe bashkinë si fajtore për këtë situatë. Kushtet nuk janë aq normale sa i kërkon qytetari. Ne me forca tona, me sa kemi mundësi, por është ko me vretësirë ose me meshi, e mullëm me plasmas, që nuk i ka kushtet një qytetar që të vitë edhe që të pësonis. Ndërko nga bashkia qytetit të Vlorës, askush nuk je përgjigje lidhur me këtë gjendje të tregut.